Në lajme juftojmë të ndiqni, dy vite më parë u arrestuan me bujë nga policia, por sot grupi kriminal i Bajrave në Shkodër është lënë i lirë. Për të gjithë ata që atëherë u pan me pranga për akuzat të rënda, gjykata e rrethit uli dënimet. Safet dhe Behar Bajri dhe antarët e tjerë të grupit, ata që mbetën në qeli, janë dënuar nga drejtësi të huaja. Këshilli i emrimeve në drejtësi i ka quar sot prezidentit Ilir Meta dy emrat për antarin e 6 të gjykatës kushtetuese. Ata janë gjyqtarët Aleksandër Toma dhe Përparim Kalo. Njëri prej tyre do të jetë antari i 6 që do të bëjë funksionale bënde aktiviti i gjykatën kushtetuese. Komiteti Teknik i ekspertëve nuk ka bërë asnjë reagim lidhur me kërkesën që një ditë më parë Kisha Katolike i drejtoi për të gjetur një zgjidhje të mundshme për kryerjen e meshës së Krishtlindjes. Imzot George Frendo komunikoi me besimtarët se lutjet për lindjen e Zotit do të mbahen në orën 18 të pasdites në 24 dhjetor. Hidhen themelet për 522 shtëpi që do të ndërtohen në Laç pas tërmetit të vitit të kaluar me kontributin e Turqisë. Kryeministri Edi Rama tha se shtëpit do të shërbejnë si shenjë re e miqësisë ndërmjet dy vendeve nga Turqia. Presidenti Erdogan përmes një video mesazhi u shpreh se Turqia po i ndërton shtëpit për vëllezërit shqiptarë.